Një ditë më parë Partia Demokratike e konsiderohet si një arrestim politik, ato të kreut të Partisë Demokratike të Gramshit, por pas publikimit të videos, dëgjuan fyrit e rënda që Elmas Haruni bëndaj policisë. Marë ma, marë ma, o t'i smjef mua, o t'i smjef mua ku shumë. Ore mjef, që e t'i smjef mua. Si pas policisë, mjetin me të cilin Haruni u thonte undalua për shkak se kreu i PD-s nuk ishte vendosur rripin e sigurimit. Por pas këtij momenti Haruni shpërtheu në akuza. Kush e hiqi duart, të lutem, hiqi duart. Hiqi duart. Veç kësaj, kreu i PD-s së Gramshit ishte në gjendje të dhëur, ndërsa gjatë ofendimeve dhe kërcënimeve nuk mungojnë fjalët banale. A po të rrepse? Një ditë më parë, Selia Blu tha se arrestimi ishte dëshmi e dorëzimit të policisë për para krimit dhe trimëritë e saj parë syje për para qytetarve.